El organizor a declarat că media për sqaruar dhe komunikuar problemet e mbritura ditë e fundit në raport me kërkesat e ligës së futbollit shqiptar. Së pari, ndihemi keq ardhur që komunikimi drejt për drejt, një kryes rrumbullake për të diskutuar mbi të gjitha shqetësimet dhe nevojën për zgjidhje, nuk realizohet ditën e djeshme. Kemi pritur të ulemi në një tavolinë për të diskutuar problemet e nisura me letër dhe shkres, por që është e pa diskutueshme, ka nevojë për të diskutuar në sfarë. Dhe kërkim Ministrisë Financave dhe Ekonomisë, zoti kryeministër, ka kërkuar zotin Fidel për të aprofesuar këtë komunikim dhe me gjitha të bashkuar se tavolinë e të zonja Mika Ekonomi, sekretarin Komisionit të Ekonomisë dhe Financave. Por, si që dashka po barë, këtë komunikim nuk ndodhja. Dhe kjo, më qonë sot, në një dalje publike për dy arsye. E para për të komunikuar kush janë kërkesat dhe njëkohësisht çfarë ka bërë qeveria Rama në raport me kërkesat e sportit në vitin e fundit. Është e rëndësishme që për të gjithë publikun të kuptojë mirë që nxitja e financimeve në fushën e sportit është një objektiv i qeverisë. Duam të sqarojmë që futbolli nuk mund të jetë një element pengu dhe shantazhi për qeverinë. Konkretisht, katër kërkesat janë si më poshtë. Kërkohet që shuma e sponsorizimit në sport të llogaritet në masën 20% mbi tatimin fitimit. Çfarë do të thotë kjo më konkret? Mesatarisht, në vit, tatimi fitimit në buxhetin e shtetit, që deri në të gjithë kompanitë, është 35 miliardë. 20%. Pra, 7 miliard lekë kërkohet çdo vit të shkojë automatikisht të sponsorizojë sportin. Sigurisht, kërkesat për të sponsorizuar këtë fushë janë të rëndësishme. Pra, mund të jenë këto automatike edhe në këtë masë. Kjo jo një vit si ky sot. Jo një vit për ne po kursejmë çdo qindar për të adresuar nevojat e buxhetit shtetit në vit pandemie. Por të gjitha nuk i kemi pranuar të kërkesë as vetë. Dhe cilat janë arsyet? Së pari se mendojmë që zgjidhja në formate të cilat janë pjesë e skemave të qëndrueshme për financim, janë formate të tjera. Dhe modele nuk janë të shkëlqyer, janë të rrota. Dhe çfarë miratuam këtë vit në raport me nxitjen e financimit për sport? Në ligjin e ligjimit të parave, konkretisht këtë vit, kemi miratuar dy ndryshime që nxisin sponsorizimet. Së pari, rriton nga 3 në 5% shumën e lejuar si shpenzim i zbritshëm për të gjithë sponsorizimet dhe them për të gjitha biznesat. Me fjalë të thjeshta, tatimi apo fitimi i tatushëm i çdo kompanie që sponsorizohet, së dyti për çdo kompani me tatim fitim mbi 100 milionë lekë dhe me sponsorizim deri në 5%, i njohim tre fish të kësaj vlere si të shpenzim të zbritshëm. Po ja vini shembull për ta promovuar. Për çdo 100 lekë që sponsorizohet, 55 lekë përballohen në buxhetin e kompanisë dhe 45 lekë në buxhetin e shtetit. Konkretisht në një fitim i munduar ose një aktivitet i munduar në buxhetin e shtetit. Pra kjo është një nxitje për financim të qëndrueshëm ku biznesi në strategjinë e tij vendos të nxisë financime në sektorin e sportit. Së dyti, kemi folur për formalizim. Kemi folur për sfidat e formalizimit për të gjitha fushat e ekonomisë. Është një përpjekje që bërisë nga për ditës parë. Dhe sigurisht nuk është një produkt vetëm i një qeverisje, por është një sfidë të gjitha qeverive. Në veçanti, kemi folur për atë që është informaliteti në tregun e punës dhe që ndodh në të gjitha sektorët dhe nuk po përjashtim as futbollit shqiptar. Megjithatë, kuptojmë nevojën për kohë për të arritur që klubet formalizohen në një kohë optimale. Dhe këtë vit aprovuam një afat 2 vjeçar. Në mënyrë që tatimi mbi pagat e shpërbimet për gjithë sportistët të mos nihen, por më pas të ndihmonte ky afat kohë formalizimin e ekonomisë së tyre. Çfarë ndodhi me kërkesën e dytë të bërë liga në shkresën e depozituar të Ministrit të Ekonomisë, kërkohet që ky afat në 2 vjet të shkojë në 10 vjet. Është një kohë shumë e gjatë për të formalizuar një sektor shumë të rëndësishëm dhe mbi gjitha për të njohur
të drejtën e futbolistëve për të marrë të pagë që meritojnë dhe për të paguar të kontributet si pas ligjit. Kërkesa e tretë lidhet me faljen e gjobave dhe detyrimeve fiskale. Sigurisht, nuk është vetëm përpjekja për formalizuar tregun e punës, por me të gjitha për formalizuar gjithë ekonominë, ajo që Ministeri i Financave, Ekonomisë dhe Qeverisë përpiqen në vite. E megjithatë, jo të gjithë sektorët janë kanë arritur. Megjithatë, ndjehemi krenar të po marrë përpara lizën një sektor të rëndësishëm, ai i fushës së energjisë, i cili prej ditës së parë të qeverisë islame u fut në një reformë e cila solli sot një ulje të rëndësishme të humbjeve në rrjet. Solli rritjet e formalizimit dhe si rjedhoi legjitime, justifikohen dhe faljen e kamatorëve të si pjesë e paketës së parë gjatë kohës së muajit mars, në fillim të paketës. Por kjo nuk mund të jetë justifikim për gjithë sektorët që detyrimi për i afro 2 milion euro në kamatonesa dhe ligat të falet në mënyrë automatike dhe menjëshme. Sigurisht jemi të hapur për të diskutuar se si mundet që këtë kërkesë ta shikojmë si një zgjidhje të mundshme kundrejt formalizimit siç e thash më parë, apo investimeve në fushat caktuara, në ato që përmirësojnë terrenet sportive, në ato që nxisin investimet në terrene të tjera sportive, aty ku mund. Por nuk mund të ndodhi atë gjë. Dhe për këtë arsye duhet tavolina, duhet kryesa dhe duhet diskutimi. Së fundi dhe jo më pak e rëndësishme, është trajtimi dhe kërkesat e përgjeshme në raport me TVSH-n. Dhe zbritjen e saj 20.6% për të gjitha shërbimet në fushën e sportit, duke bërë kështu një paralelizëm me fushën e turizmit apo bujqësisë. Sigurisht, nuk e kemi lënë jashtë vëmendjes dhe trajtimin e 20% në ulje të 6%, dhe kemi miratuar këtë vit ulje në 6% për të gjitha investimet në ndërtim në ambientet sportive. Por të kërkosh që për të gjitha shërbimet duhet të ketë një spritje, është një kërkesë shumë e zgjeruar dhe për të cilën jo vetëm diskutime, por dhe nevoja për të kuptuar pse qeveria nuk mund ta ndërmarrë këtë ulje në të gjitha shërbimet që kryen këtë sektor, të kuptohet dhe të mirëkuptohet. Biznesi që drejton litrën duhet shkëputet nga të menduar për aktivitetin e tij dhe të mendoj të nxitjen e sportit në skema të qëndrueshme dhe skema të provuara si të suksesshme në shumën e tjera të Evropës. Kjo për të mos dekurajuar asnjë, por me gjitha për të mos lejuar dhe transakcione për të këtë objektivit. Më lejoni që në fund të kësaj deklarate të adresoj edhe një element shumë të rëndësishëm. Atë që ka të bëjë me raport me strukturën e qeverisjes dhe kryesisht atë që lidhet me pushtetin ndërkombëtar. Ju e dini besoj që klubet janë pjesë e pushtetit ndërkombëtar, bashkitë prej herësh kanë pasur rëndësinë mbi klubet. Por pse? E kam pasur me gjitha sepse janë territori, është aseti, është aktivi fiks i cili jep këtë drejtë. Dhe menaxhimi është diçka ndryshe nga pronësia e një territori. Ne vendosëm dhe për këtë do të flasë zoti Mbylli të japë shpjegime më të detajuara në raport me ligjin, të cilën ne e kaluam muajin e fundit, pse nevoja për të ndryshuar rolin e pushtetit vendor në raport me menaxhimin dhe mirë menaxhimin e klubeve është një domosdoshmëri. Sigurisht ne nuk humbim ownershipin apo pronësin në territorin, por nuk mund të jetë bashkia ajo që mendoj për financuar pagën e futbollistëve. Bashkia si rezultat edhe shumë presioneve mbas reformës shumë të suksesshme të decentralizimit të pushtetit nga i qëndronë në vendonë në 2017. Ka presion shumë të mba, duke mbledhur taksat lokale, për të paguar detyrimet që lindin sigurisht raport me minjët, me grupe të caktuara në nevoj, apo me lulishte, apo me mbajtje, apo me pastrimin. Por nuk mund të paguaj futbolistët. Dhe sigurisht, pagesa tyre është legjitime, është e nevojshme, por duhet parë një kuadër më të qartë, duhet e parë atë në raport me investimet dhe financimet në një afat më të mesëm dhe atë gjatë. Pra ndaj, në të ndryshim një gjorë, të cilën ne e bëmë, duke marrë modelet më të mira të Evropës, ne e trajtuam qasjen ndaj klubeve vetëm në aspektin e pronësis. Dhe në të gjithë shkëllimin që do t'i bëhet në të ardhme klubeve, raporti pështetë vendor është ndryshëm dhe atë që do t'i bëhet në ardhme. Dhe njerë teksoj që për të gjithë përfaqësuesit e ligës, ftesa më irrelevante,
Ne duhet kuptojmë që debati nuk do të ndodhi nëpërmjet televizioneve, por është domosdoshme që përpara se të vendosim shantazhe, ne duhet të diskutojmë dhe ne gjitha duhet kuptojmë të dyja palët ku jemi, ku do shkojmë dhe pse është e rëndësishme që financimet në sport dhe jo vetëm në futboll të i shikojnë si një mundësi shumë e mirë nxitjes të rinjve dhe fëmijëve për një të ardhmë më të mirë. Megjithatë, për më tepër, dua që sot të jetë ditë e përshtatshme për gjatë vetëm për ndryshimin e këtij raporti me ligjin dhe çështje të tjera të cilat mund të ngjelin në fushë. Fokusi i jetës. Shumë faleminderit. Kaloj mikrofonat andaj. Mikrofonat. Nu mi-e nu tamam, tamam. Të nderuar gazetar, të nderuar qytetar, trajner, sportist, jemi mbledhur sot me Ministren e Financave për të bërë një rezume të këtyre dy ditëve të fundit sa i përket grupit punës i ngarkuar nga Kryeministri i Shqipërisë për të diskutuar për këto katër pika që Liga Profesioniste e Futbollit ka bërë. Sa por dini, jo vetëm Kryeministri, po dhe Kryetari i Parlamentit, më ka deleguar mua për të negociuar me grupet e interesit në të rast me Ligën Profesioniste. Dhe ne treguam gatishmëri të plot dhe si që pat edhe ti në tavolin bashkë me mua ishte Ministri i Financave, ishte Kryetari i Komisionit Ekonomisë, Sekretari i Përgjithshëm i Ministrisë dhe Këshilltari që ka një eksperiencë në Ministrinë e Financave në Nikolaj. Pra, ne treguam një gatishmëri dhe pritëm Ligën Profesioniste të vini. Dhe sa për të vini, unë këtu kam një shkresë, që shkresa i dërgohet Kryeministri të vëndit, por në të njëtën kohë për të vini dhe Kryetari të Parlamentit. Nuk po i lexoj shkresën se ju tashmë e keni, por në fund të saj, thua, Liga Profesioniste e Futbollit është e gatshme për të diskutuar në momentin më të parë me strukturat përkatëse të qeverisë për gjetjen e një kompromisi në përmbushjet të këtyre kërkesave. Tani, në këtë moment, unë bëj një njoftim në televizion dhe ftoj ligën për një takim. Në moment më ka marrë presidenti ligës, zoti Lipohova, dhe më ka thënë, Fidel, jam shumë i gëzuar që Kryeministri ju ka vendosur ju si negociator për të ngjyrë me ne. Pasi ju jeni pjesë e sportit, jeni relator i ligjit sportit. Dhe në këtë moment, ne bëhemi gati dhe caktojmë dhe vendi se ku do bëhet takimi. Edvini më tha, e bëjmë takimin, tha tek Air Albania, unë i thash, ne e bëjmë të Air Albania dhe ku të doni ju, pa e mira është ta bëjmë në Ministrit Financave, sepse nuk mund të marim ministrën, stafin, nga detyra, nga puna dhe për të quar atje, po është më mirë kemi atje, kemi salën, kemi gjithë pushtet, kemi gjithë stafin atje, që ne kemi mundësi të japim zgjidhje gjithë tyre probleme. Okej, e lamë dhe në orën 12, ne vendosu për tapu. Këta nuk e rëmë. Tani unë bëj një pytje. Ju gazetarëve dhe Ligës Profesioniste. Liga, ku e ka se ligë? Dini që ju? E ka për jam të mund ke stadium i Air Albania. Liga sa e ka bugjetin? E ka 0. Arbitrat e federatës futbolit, kush i cakton? Liga apo federata? I cakton federata. Politikat e zhvillimit të sportit futbolit, kush i përcakton? Liga apo federata? I përcakton federata. Kështu që unë mendoj që duhet të dalë hapur presidenti federatës bashkë me atë grup që kanë iniciuar këto kërkesa dhe refuzojnë se kërkesat janë totalisht të drejta dhe të gjitha kërkesat ne i kemi analizuar një mjë me ministrën dhe me grupin. Por nuk është kjo normale që ti bërë, ti bësh presion qeverisë. Se shë normal.
unë i bëjë thiri, Koqër Bogdimës, që është një gujim, që ka bërë një klub, model klubi nga Polonia, dhe duhet të ndjekin të gjithë presidente ligës modelin e Koqës që ka bërë terene, fusha, dhe janë 500 fëmijë atje që dozin. Por, ja u tha ministre, apo ja u thëmë dhe mund, që sporti në 30 vjetë është informal, të gjithë të dimë. Dhe nuk është normale që qytetarët tanë nga taksat t'i shkojnë një bashki t'i api 1 miliard një ekipi futbolin në kategori 2. Më thoni mua, në që vëndë botës ndodhë kjo, që të marrë është parat e taksa paguzve të një qyteti, që qyteti ka nevojë për shkolla, për kopshe, për qerdhe, dhe për shumë shërbime të tjera, uje, drita dhe rrugë, dhe të shkosh të parat e ebër një ekipi futbolin kategori 2. Bashkit të majta dhe djatha ndër vite, po dhe tani që i kemi në bashkit dhe bashkit tona, t'i apësh 500 euro për një ekip në kategori 2, është të mëshme. Ne kemi marrë një angazhim që e ka thënë kryeministri në Hotel Tirana para njerëzve të sportit, që do bëjmë një reformë, nuk e kërkoj Federata e Futbolit, Federata e Futbolit kërkoj kryeministri përsa i përket dhunës, a i bërë një premtim dhe tha që ne do të bëjmë një reformë në sport. Dhe mos harroni, sepse kemi bërë ligjin për dhunën, se kishte dhunë në stadiume, po kemi bërë ligjin e sponsorizimit, nuk është i mirë. Po, hajde ta ndryshojmë, ta bëjmë më të mirë, po si bëhet kjo? Duke bërë konferenca shtypi nëpër televizione, bëhet në tavolinë, zgjidhja është në tavolinë dhe zgjidhja do të jetë në tavolinë. Pavarësisht sepse ligjin e sportit e votoi parlamenti e soli qeveria po e bëri një grup pune i sportit, nuk e bëri kryeministri. Kryeministri flet për termat e përgjithshëm që ne sportin e kemi edukim, sportin e kemi kultur, sportin e kemi cilësi jete, që të largojmë trit nga droga, këto janë politikat e qeverisë tonë. Që ne sportin të afusim në rrugën e dur të fiskalizimit, që të bëjmë një biznes fitim prurës, për jo sporti jo të kërkoj lëmoshe. Dhe ne kemi filluar të tregojmë si qeveri dhe si majorancë investimet sport që nuk janë bërë për 100 vjetë. Shtetë shqiptarë, i ka bërë kjo qeveri, i ka bërë me qeverinë e kryeministit Edi Rama, është bërë stadiumi Elbasanit, që u bë gati, UEFA ta çonë dhe Shqipërinë Maqedoninë për të ndeshur, se s'kishte kushte dhe stadiume, nuk ishte tualete për njerëzit, ishi të gjitha jashtë standarde. Pra u bë stadiumi Elbasanit, po u bë stadiumi Shkodrës, po u bë stadiumi Kombëtar Qemal Stafa që qeveria zgjidhi ngërçin që ishte, që vuri tokën në dispozicion dhe me partneritet publik-privat, po bëri Tirana Olimpik Park, po bëri qendër olimpike të Korçës, po ka bërë palestra pa fund, po është duke mbaruar stadiumi i Kuksit. Po janë dy stadiume tjera i Apollonis në Fier që do bëhet një stadium i ri që e bërë projekti gati dhe stadiumi i Durrësit. Kur janë bërë këto investime të dashur qytetar? Kush qeveri i ka bërë? Doni të dini sa ka investuar qeveria e Partisë Demokratike? 80.000 dolar për 8 vjetë qeverisje, 31 milion euro, por nuk bëhen gjërat më susë. Fatkeqësia e kësaj pune është që ne na ndodhi pandemia, po na ndodhi tërmeti, na ndodhën dy gjë më shumë të mëdha, që ishin fatkeqësi natyrore. Dhe përsëri, qeveria jonë thotë po, do ulem në tavolinë, të flasim ç'a probleme kanë që t'ja u zgjidhim. Ose ti themi që këtë e zgjidhim, këtë nuk e zgjidhim, po t'japim argumenta. Sepse të flasësh për të vëshën 6% të turizmit apo të bujqësisë, do të thot që ti të marrësh produkte, ti marrësh ato, ti prodhosh, ti shesësh dhe ka një efekt. Çfarë shet futbolin? Qa produkti shet? Biletat e stadiumit? Apo lojtarë, që s'kam të vëshën. Pra kjo është një kërkes, një ngërë qëkot. Kurse gjërat e tjera për sponsorizimin, pa dyshim që të ulemi dhe do të arrugullojmë, se dhe unë jam i pak nëratju se s'ka efektin e dure i ligjë që ka qenë. Por ligjë i ri, ka një synim, mos harroni këtë që ju tha ministra, ndryshimin që kemi bërë. Ka një ndryshim që ne në sport të fusim kompanirat më dha. Që do të thotë që një kompanija më madhe, që ka një turnover të madhe, ka një fitim, bi 100 milion, ka fitimin,
E dish do të thotë që gjysmën e vendimit që do japi shteti, ai do investojë në sport. Pra, këto janë incentiva sepse sponsorizim, po të shikoni me vëmendje se unë kam thënë dhe e them. Pa dashur të ofendoj njëri, njerëzit e sportit nuk paralizojnë shumë. Do shta sfrantose së tërbiten shumë, po drejtus të tyre, juristët e tyre, klubet e tyre, duhet të shikoj ligjin me vëmendje se çdo të thotë. Që njëri që sponsorizon, nuk ka të drejt të ketë përfitim. Ky është ligji aktuali 94-s. Me ca amendime që janë bërë rrugës, që do të thotë një njeri që sponsorizon, nuk ka drejt të përfitoj nga sponsorizimi që bën. Sponsorizim është që ti të bësh një reklam stadium dhe të marrësh përfitimin të biznesi jo. Por këta nuk janë gjendje të kuptoj dhe thonë ligji sponsorizimit, ose shpesh e erë një të gjojë dhe ju gazetarë që thoni se ligji sportit. Ligji sportit ka kaluar në parlament me 90 vota. E kam mbështetur Federata e Futbollit në grupin e punës me mua Armand Duka ka sjell drejtorin juridik të federatës dhe sa për dieni, ky ligj është kushtetuta e sportit. Ky këtë ligj duhet ne të mlidhemi të analizojmë, që është ligji evropian apo s'është ligji evropian, atje ku duhet të shkojmë në Europë. Ky është ligji, ky është kushtetuta. Këto amendimet sa për dieni, ne do përpiqemi të bëjmë pjesë ndërmuese të tyre, por kemi një dhe një uzim që ministra nuk e tha nga FMN-ja që çfarë janë këto probleme shtesë për sponsorizime, to duhet të hiqen nga sporti, se kanë grot të zezë në buxhet. Po mos harroni të nderuar qytetarë që kemi bërë një ligj në 2017 që të gjitha fushat e futbollit që i investon Federata Futbollit futen të gjitha pa dogan dhe pa taks doganore. Kjo është një ndim shumë e madhe, se janë bërë vërtet fusha që i ka investuar jo Federata Futbol, me ka investuar UEFA dhe FIFA. Dhe ne kemi thënë, çdo material sportiv, jo vetëm për futbolin, po për të gjitha sporte, do të hynë pa taks dhe pa dogan dhe këtë kemi bërë për të ardhur sportit në ndim. Kjo duhet thënë, nuk duhet vetëm të kërkoj, po duhet thënë, sepse ne bëm një qendër olimpike aty, dhe kryeministri vajti i bërin zyrat e federatës futbollit atje. A nuk është pak jo të bësh zyrat në 90.000 metra katror tokë aty të japësh futboll. Pse? Sepse e ka prioritet futbollin se është një sport popullor. Sepse nuk bëri as pistë tartani. Unë isha as i njeri sportit që stadiumi Air Albania do të bërë me pistë, jemi vetëm në vend në Europë që s'kemi pistë tartani. Dhe përsëri negociata me Federatën e Futbollit, kryeministri ja u bëri prap qepin. Dhe i dha një akses shumë masë e vizionit i tij që sporti dhe futbolli në përgjithësi është një sport që ndrojnë cilësinë e jetës, që largon të rit nga droga, dhe ju e keni parë ndeshjet e futbollit sa është ndërtuar Air Albania se si ka qenë s'ka bileta, sepse është cilësia e stadiumit që ne kemi bërë, është një nga stadiumet më të mira në Europë, dhe ne nuk do rreshtim pa bërë investime, jo vetëm në futboll, që do të afrim Shqipërinë, do jenë dhe 2 stadiume të tjera që ju thash, po dhe në basketbol do bëjmë 5 pallate të tjera, do rikonstruktohen dhe palestra të tjera, po kjo është politika e qeverisë tonë, që do që sportin ta ketë prioritet, sepse ndërhyrjet që ju të ndërruar gazetarët, bëmine, se dikush mund thotë, ju e bët ligjin në 2017, pse ndryshua tani, e di pse ndryshua tani, sepse është ngritur një grup punë, që është udhëhiqet nga ambasadori Zefmanës. Dhe i grupune ka marrë të gjithë ato kapitujt që i duhet Shqipërisë për të hyrë në Europë. Dhe një nga kapitujt që është kultura dhe sporti, është edhe ligji i sportit që duhet të jetë i njësuar me të gjithë ligjet e europiane. Dhe ne bëm një gjë që ndërhyrë të ligji sportit, po ta shikoni me vëmendje ligjin e sportit të gjitha këto me të dherë, e keni fletores zyrtare, që i kam shënuar unë, janë të gjitha ndërhyrjet që i ka bërë Federatas e Futbolit. Të gjitha këto janë nene që i përkasin Federatas Futbolit. Që do të thotë, kemi bërë një ligjë me 21 nene dhe 15 nene janë vetëm për Federatas Futbolit. Që të ndimojmë ligën profesioniste të futbolit që mos paguen 20 milion lek për një polici private, po kemi vërë një skem tjetër, se kemi marrë kartën në Europianë të qilit e Europës dhe kemi thënë që një ndeshje futbolit nuk e ruan
një polici private. Por një ndeshje futbolli duhet ta organizoj shteti, që do të thotë, ne duhet jetën e qytetarëve tanë, nuk duhet ta lëm, ta sigurojmë vetëm kur vjen një ekip i huaj në Shqipëri dhe lëviz shërbimi informativ kombëtar, lëviz policia kriminale, policia rendit, policia rrugore dhe të gjitha llojet e policive. Por ne, ndeshjet e futbollit duhet i bëjmë atraktive që të vinë gra, burra, fëmijë për të parë, por kjo duhet që jeta atyre të sigurohet. Dhe shteti ka përgjegjësi, por mos thot policia që unë kam detyrën jashtë stadiumit brenda e ka komisari fushës, por duhet të identifikohen të gjithë njerëzit problematik, ata që mund të bëjnë terror, njerëzit që gjithmonë kanë pasur probleme në stadiume duke hedhur shashka të ndryshme. Kjo është pra bashkëpunimi që ne duhet bëjmë me Federatën e Futbollit dhe Ligën Profesioniste, sepse shteti ka një detyrë për sportin, nuk mund t'ia ndarkojë vetëm një federatë për një aktivitet. Kjo është politika që ne me këto ligje që kemi bërë duam t'i japim sportit një frymarrje, sepse po të shikosh këtu janë të gjithë ligjet europiane që i kemi përkryer ne, nuk ka asnjë bashki në botë që është pronare një klubit futbol. Asnjë bashki në botë. Kam folur para dy javësh dhe me dritaren dhe i thash, mund më shpjegosh i kisë ti e drejtori teknik i Lacis, i thash, si funksionën? I thash, unë kam më fidel, i thash, unë bashkia tha me klub në Lacis. Presidenti Lacios ta, ka marrë aksionet, ka një 70% aksionet, ka dhe aksionet të tjerë, kanë blerë trullin, kanë bërë fusha, kanë ngritur akademite, dhe e kanë këthyre në një biznes të afiti prurës, që pun ka bashkia. Bashkia, mos e keq kuptoj, nuk do thot që do e që i dorë në sportin, se ka programin e sportit dhe të kulturës, po bashkia do financoj me projekte, talente të reja, kualifikime të ranjersh, një sportist elitar, detyrimisht do financoj bashkia, po me projekte, po jo me rroga bordoroja si kohen me rrogës, që do shkosh bashkit marrësh rrogën, ose do të mbajmë në stadiumi se do punësojmë një 50 veta që punën në stadiumi, jo. Da përshëndrojmë të tema e rekomendit, për para se si që shkuptohet, ka ka kërkesa, ka mundësi diskutimi, nga ana jonë po, në mund problemi të plasë në qëtë. Por ama, duhet, edhe njerë duhet të problemi në dy fjallë. Së pari, duhet të kuptojmë, çfarë është e mundur të kërkojmë? Për të faktit si kërkojmë. Edhe një, nëse ne kërkojmë në njërë automatike, 7 miliard në bugjeti shtetit, shkojmë për të funksion, është skeme e gabuar. Dhe kjo është arsyeja pse themi, nëse nuk ulem të diskutojmë kush është skema e gabuar, por dalim jashtë dhe diskutojmë të mbi kamerave, ky është shantazh, ky është komerc. Së dyti, po, kemi nevojë për të formalizuar të gjithë ekonominë dhe të gjithë kanë të drejtat barabarta për kohë. Ne kemi vend të futbollit të vjetë, nuk mund të qënë vjetë vjetë. Dhe kishë bërë me kohë, dhe nuk janë pagesat të vogla, dhe informalisht gjithë e kinë se sa më paguet të vjetë. Ka të drejtën, në kipime, të marrë atë kontribut për pension që i pato, dhe futbollit të paguet proporcionalisht. Të përshën 6% po edhe me bërë, pra atë që është logikë, që është ndërtimi e mbjena, nuk mund jetë për gjithë se nxerim, sepse atëherë dalim nga skema. Dhe ajo që është nëndësishme, po, ka ma dhe nesa, në qësë të diskutojmë, e jatë negocionë. Për kaq miliard lek, do ketë kaq investime në këtë qytet, në këtë qytet, në këtë angazhim. Pra, kjo është fokusi i tij asaj që do të them. Kemi bërë këtë vit ndryshim në ligjin e tanë ndërmë, dhe timi të vitarë për në fare. Por nuk mundet të lëmë pa përmërë në vërë, ku shë janë kondushime, cilat e ndryshime, pse kondushime janë skema me që ndryshime, që ose brënda këse skema, ka element për të ndryshuar, përmërësuar, e jetë klasët. Por nuk mund të shkojnë nga skema të një mënyrë radikale e të marjes dhe futjes dorë bugjetin e shtetit dhe të mbajtë të fejnë bugjetin e shtetit. Në qita, mungesis të skema. Sa da, edhe një herë, është një kërkes për të vendosur një ftes, por një kësisht për të kuptuar nga të gjitha ta përfajsues të ligës, nga ta që përfajsojnë dhe biznesa, që janë të lidurë me këtë sektor, që qëndresh këtare ka mbështetur për para, e mbështet dhe do ka mbështesi, për të tjetë strukturë, për të standardeve, më të mjëra për të.
dhe koha, me formalitet, dhe me kërkesa të palogjikshme, unë kuptova që ka nevojë për... Gerti Çerçani nga ABC News. Zonja Ministre, faleminderit që i kushtuat të sportit. Me saktoa nga rezumeja e fundit, ju kërkesa të kemi në tavolin. Për pos faktit që Liga e ka përgatuar një takimi në parësuet e veta që e kanë thënë etjera etjera. Me saktoa nga kjo rezume, ju të pika nuk do të pranoni, si Ministri Financash. Ose të va nga bim, ose gjova nga bim. Pra, do të thotë që do negociohet vetëm për dy pika. Për ligjin e sponsorizimit dhe për kamatonese. Dy pikat e tjera janë të panegocueshme. Faleminderit. Faleminderit. Katër pika janë të diskutueshme për të kuptuar. Dhe nëse ne flasim për një çështje e cila pak më parë më shpjegova, dhe shpjegova edhe me një shembull, në atë që për 100 lekë sponsorizim siç e thash, 55 lekë i paguan biznesi dhe 45 buxhet i shtetit, kjo është një ndarje proporcionale brenda një skeme që ka një armëri apo të mesme apo të gjatë. Kjo nuk përpiqet të kuptohet, por mbështetja buxhetore është realizuar në 45% për 100 lekë sponsorizim. Ndërkohë kjo është bërë. Është sot me mendim dhe i aprovuar parlamentit. Kërkesa vazhdueshme në këto vitet e fundit për të shkuar vetëm tek skema e vendosjes së 20% mbi të ardhurat që në buxhet shteti vin nga tatimi me fitimin, është një qasje e pa nevojshme për të perceptuar se një kërkes vetëm nga një randë. Duhet kuptoj dhe nga në ditë pëse nuk realizohet. Dhe kërkesa për takim është pikërisht për të shpjeguar që nuk mund të bëhet 7 miliard lekë në vit në mënyrë automatike të eksportit. Shkon në skemë, shkon në format, me nëzitje. Dhe këtë nëzitje këtë përmjet sa skeme. Dhe diskutimi vlen për të sqaruar nëse ka elemente kjo nëzitje për të përmirësuar. Ndërkohë, duke vendosur vetëm pozita të këndeve për të mos diskutuar në një skemë që kemi aprovuar, mendoj që nuk është qasje dhe në qasje e duhur. Por në një të gatshëm që për skemë që kemi aprovuar, që kojmë nëse ka element për të përmirësuar. Ndaj, nuk është e mbyllur, si tem, por është një tem diskutimi me atë që kemi bërë nëse ka elemente për të përmirësuar. Dhe edhe të flasim sigurisht për kamat bonesa, si që tash pak më parë, është një çështje diskutimi, po që duhet vi me një kontribut, dhe jetë shikojmë se çfarë janë, dhe në raport me formalizimin e tregut punës, pra fatin 2-vjeçar, nuk më të shkruaj, sepse duhet ishim të qartë për gjithë. Pse 2 vjet sportet dhe të tjera? Pse 10 vjet sportet dhe të tjera? Duhet jemi të qartë që nevoja për formalizim në këto 2 vjet sigurisht është për të gjithë, dhe nxitja në këto 2 vjet është një kompromis dhe një angazhim shumë i rëndësishëm, po na çon në pozita të pabarabarta me sektorët e tjerë. Sigurisht dhe në dëmtim të çfarë? Të buxhetit të shtetit. Por nuk mund të mendohet që buxheti i shtetit në mënyrë permanente të shikohet si një shport që vetëm merret. Nëse merret, po, sepse është një çësje e një strategjie për të nxitur, siç e tham pak më parë, të rinë drejt sportit dhe jo vetëm futbollit, por të jetë me skema, të jetë me sisteme. Dhe të vetë biznesi që ai që quhet sponsorizues ta vendosë në strategjinë e tij. Jo vendosë shteti, por një të ardhur që ta di paguesit e kanë vendosur për të gjithë nevojat për financim. Dhe këtu nuk po flasim vetëm për kohën e vendit, po flasim për një vit normal. Përshëndetje zonë ministre, ne kemi projekt në Supersport, ku ja u kanë dëruar për shpjegim për disa njerëz të atyre që kemi për sportin. Dhe tu e kuptuar që për fakt që nga liga e futbollit apo nga klubet e nivelit superior, kjo nuk konsiderohet e pranueshme. Si drejtues e ndër kryesor financiar të vendit. A do të thotë spesa për shpjegim se jemi të gatshëm të bëjmë një hap të rëndësishëm përpara, duke sakrifikuar nga buxheti i shtetit për të gjetur një akord me klubet. Dhe dyta, përse është ka që pamundur për shtetin shqiptar, të miratojnë një paket dhe cira fiskale, të gjashme nga të që u vron Kosovë, që një përse që një shtetë që një rritë e nga rëmi është përse për këtë rësurse dhe në mundit. Unë mendoj që dhe rëta një fola për lehtësia fiskale. Dhe, sigurisht, kur klasë për lehtësi fiskale, tek rritja e përqitjes e sponsorizimit, i njohë së të tim në spritëshëm, si shpenzimi në spritëshëm.
Deci indicon në mënyrë të drejtë për drejtë. Dhe katimi që pagohet nga shtatë kompanit. Për më tepër, për të gjithë kompanit, të cilat vinë 100 milion lekë, arrin të vendosin që prefikset të shpenzimi 5%, të njësë shpenzimi së përqen, dhe 25% të mos i edhe adaptuar në gjithë shtetit, kjo është një mënyrë e drejtë për drejtë për të thënë që ka një mbështetje buxhetore. Por kjo mbështetje buxhetore nuk mund të ndodhi me skema të cilat në mënyrë radikale kërkojnë që të shkojë një shumë e caktuar diku. Ajo shkon në ligjin e sponsorizimit dhe nxitjen që i bën çdo biznes sportit në përgjithësi. Unë nuk mund të them që nevoja për të diskutuar është e zaruar, as në ne. Dhe kjo është pikërisht arsye pse ne po marrim kosa. Është një nevojë që dhe nga ne vjen si rezultat i shpjegimit të këtyre skemave dhe nevojës pse e bën këtë skema. Unë nuk mund të them se skema e Kosovës, apo se ligji hungarez, për të gjitha ka një përgjigje si pozitive, negative, varësi të kushteve. Nuk lidhet me sa i madh është buxheti. Ne në asnjë moment nuk tham që 7 miliardë është pak apo shumë. Ne tham nxitja për atë që quhet në anglisht tax credit. Pra, njohja me trefish i këtij shpenzimi si shpenzimi i zbritshëm nuk kupton një mbështetje buxhetore në një masë proporcionale. Prandaj, për të kuptuar kjo dhe për të qenë dhe liga e hapur për ta kuptuar këtë, nevoja për diskutim ekziston. A ka kjo nevojë për të përmirësuar? Sigurisht, po kemi ndonjë diskutim. Do të përmëtit e drejtë për drejtë, ta të më parë dhe klarohet që Liga profesioniste nuk ka një sëndi rezultare, nuk ka një budget, nuk ka një është edhe drejtë rezultare. Ju do të preferonit më shumë të vazhdojnë të negocionit me Ligën, ato preferonit të shkojnë drejtë për drejtë kësaj teme, të me besedurë me ato që ta që është një riu kërësorë në anën tjetër, presidenti federatës që të duhet të nënduke. Dhe të shka tjetër, mendoni se ky ligj i sporteve dhe ndoshta është disi, ose më saktë i gjithë departi disi pa drejtë dhe me sporte dhe tjera, nuk e ditur që i profitë është vetëm për futbolin, futbolin, futbolin. Unë e thash me emër, nuk e thash lërë e lërë. Edhe është të vërtet kjo që të themë, sepse ligat profesioniste në gjithë botën përbëjnë nga presidentët. Presidentët lidhen vendosin një buxhet, caktojnë një seri, caktojnë sekretarin dhe gjithë strukturat e organizimit kampionatit të futbollit. Kurse tuke ne, është e fundeve. Tuke ne, e Vili Bova që është një prim, është antar i komitetit, është bërë presidenti i ligës. Dhe nuk ka buxhet sepse janë në zyrat e federatës. Pra federata i komandon, pra ta i kanë hedhur një hi syve UEFA-s dhe FIFA-s si që bën me bashkit që i bërsha, se i tha UEFA, në rrasë se ju nuk i këtheni klubet e futbolit në shëgjëri aksionere, si që i ka gjithë dhe Europa dhe gjithë bota, unë nuk ju pranoj si e në tarë. Dhe këta u detyru dhe i bërë bashkit i bërsha. Po, ka në isha nga këto bashkit që në këto vite që është bërë këtë ligj që të dali me fitim? Pra këto të bëtë kishin falimentu me kohë. Së mund e mund, si qytetar, të pranoj që taksat e mijat mi bëj rroga a kryetarit bashkis se që e ka tifo sporti. Sa më djek mua, sporti nuk i djek asin një riu të nga ju. Por ne duhet afusim sporti në një rrug të drejtë si që ka Europa dhe si që ka bota, atje ku ne duhet shkoj. Që sporti të këthejt një biznes. Pra që e kemi bërë me ligjin? Ligjin ne kemi bërë ca letësira për futbolin, se futboli është sporti më popullor. Por në fundit ligjin ne kemi bërë për sportistët elitarë, që i ka dhe sporti i futbolin sportistë elitarë. O ta shikoni me vëndëmëndje ligjin se kemi fletore zyrtare, është një ligj bashkohorë. Kemi bërë statusin e sportistit elitarë, që sportistët tanë kanë qenë me në mosha dhe i djetë. Ta një kemi bërë me ligj që një sportist që dhe nga vëndi i parë, dhe i ke vëndi i tetë, në lojët olimpike, dhe i ke vëndi 8 në kampion në kamenat e botërojë, dhe i ke vëndi 6 në kamenat e europiane, dhe i ke vëndi partë, dhe i ke vëndi 3 në lojët mesdetare dhe kampion Balkani ka status të veçanë. Diku e ka vetëm për shkollën, diku e ka për punën dhe për parat dhe për siguracionet dhe i sa të jetë gjatë. Pa mërësi se e merë statusin tani që del kampion, vitin tjetës del statusin vetët.
Këto janë bërë në ligjë si janë bërë kur më parë. Dhe në kryet ligjit, ka qenë një njëri i sportit, unë kam marrë me deputet për të kontribu për sportin. Se ishe më mirë ndoshat që ifsha punë dhe mija. Po, njerët e sportit më mbështete e më thanë, duam një zërë. Dhe unë jam zërë që vike Ministria Financave, e binda të që duhet ullit në negociojmë dhe liga nuk vjen. Kjo është, kjo është problemi që unë them që këta duan të bëjmë politike. Se erdhën zgjedhjet, le të shkojmë me Ramën në zgjedhje me ne në Prio kur e kanë të ndeshin sportin jo politik. Sepse brenda ligës ka dhe kryetar bashkie, ka dhe presidentë që janë të majtë, anë s'du t'i ndajmë. Ne duhet jemi bashkë të sportit. Sportit duhet nga bashkojë, se vizioni jo ne kemi thënë me kryeministrin që në 2012-ën, Kosova dhe Shqipëria duhet bashkojë në përmjet sportit, si që bëja Liga Basketbolit. E kam thënë 2012-ën, sportit duhet nga bashkojë. Do hapi kufit. Atëre, ç'a duhet bëjmë ne kur ta zvinë, kur ministri ai pret dhe thotë të gjitha janë negociueshme, po duhet vinë na kërkojnë. Ç'a duam që të VSH e sporti? Sporti s'është bujqësi, as turizëm, nuk shet produkte. Shet lojtar. Lojtar i merr, nuk ka të VSH. Ç'a do më për biletat e stadiumit po e bëjnë këtë? Atëre të vinë këtu ta thonë ç'a duan dhe unë jam krahu në tyre. Unë kam dy ditë që bëj debate me ministren dhe do bëj ndryshime edhe po mos vinë ata. Do ta ndryshoj ligjin e sponsorizimit, do fusim dhe tre nene të tjera që t'i japim hapësirë, jo vetëm futbollit, se ju mendoni vetëm për futboll, por Shqipëria ka kampiona bote, ka kampiona Europe. Kena atletik, Smailin e Shkodrës, e Luisa Gegën, dhe atletë të tjerë që s'kam pista të artani ku të shtërvitën, këj duhet t'i shqetësimi jonë dhe i qeverisë. Ku do të servitë në atletika që është në mbretëreshë e sporteve? Ne në arë bërë më në vedëm futbol. Dakor, po edhe unë jam tifos futbol, po jo kështu. Po jam dhe njëri i politikës dhe i sportit, tani që duhet të ndajmë gjëra. Reformat janë të dhimë shme i dashur, por ne kemi marë seriosisht që sportin do të afusim në rrugë të mbarë. Ose të bëhet shëgjeri aksionere, si që ka gjithë botë, ose të këthejnë shëqata, jo fitim kurse. Ja ku e ke ligjin këtu, si që ka gjithë bota, shëqata, edhe Franca, edhe Spanja, gjitha e kanë shëqata, atëre ne, si do e për, ja ku e, klubet sportive të reguluara, si pas legislacionet të ua, si e ka Italia, të gjitha këshu e kam, ne këshu do të për. Jo, sigurisht të mund klasin pa fundë. Jo, e këtë e konë, do pjesë me kështë lidhe ku këtë ndarje publike shfrytëzoi faktin që juve jeni autoriteti vetëm për Kryeministri nuk e pretendime në shumë rëndësishme për këtë. Po, ju duhet ta kjetë të shantajohemi. Zoja Ministre përmendi që ne nuk mund të shantajohemi dhe të... Mund të përgjigjemi për këtë? Më falem, jeni autoriteti kryesor, pra publika rëndon dhe për Kryeministri. Sigurisht. Por, ndërkohë, kërkesat janë kryesit për Ministrit. Dhe besoj që kanë gjithë legitimitetin të hyjë dhe të negociojë me presut e ditës për çështje që kanë të bëjnë pas tekën fiskal. Apo jo, unë këto nuk po diskutoj, asë një gjë që s'është në fushën e interesimit. Dhe përsa kohë e kam këtë të ardhur me kryeministrin për të negociuar dhe është kërkuar dhe kërkuar si për pajisje sigurisë. Dhe këtë ka të ardhur me dhe caktuar. Atëherë, pyetja ime shumë e thjeshtë është, pse jo? Përse nuk e jep ulje me fjalë? Por kjo është një përgjigje që nuk na takon ata. Nga ana tjetër, në mungesë të këtij komunikimi për të treguar që efektiviteti i atyre ndryshimeve që janë bërë fakt sot, se sot kemi të bërë ndryshime fiskale. Pra nuk vim sot në tabelë dhe themi se kemi bërë asnjë ndryshim fiskal. Unë i përmenda dhe mund të përmend përsëri. Ne kemi bërë ndryshime fiskale edhe për të dhënë kontribut buxhetit. Janë skema, dhe shkojë për skemave për të realizuar dhe qasjen e plot të shkëputjes të një përfaqësuesi lige nga biznesi i tij, dhe nxitjes së financimit drejt sportit, po ju duke parë aktivitetin e biznesit. Atëherë nëse kjo do të ishte e shkëputur, ne do kishim një tavolinë rrumbullake. Dhe nëse do kishim një tavolinë rrumbullake për ardhmërinë e sportit, jam e bindur që do gjenim zgjidhje. Do gjeni zgjidhje edhe për skemat aktuale, me mundësi përmirësimi, edhe për kamat vonesa, dhe për të vlerësuar që 2 vjet lehtësi me zero tatim fitimi, me zero tatim vitale dhe personale ekziston. Dhe kjo është e nevojshme për të thënë. Por të qëndrosh, duke kërkuar vetëm takim me kryeministrin,
pa ulur dhe për të kuptuar çfarë ndryshime që janë bërë dhe pse. Dhe çfarë mund bëjmë akoma përpara se të shkojë te ministri? Atëherë pa. Ne lexojmë personalisht lexojmë shantazh. Faleminderit. Besoj që janë zaruar. Jo, nuk janë zaruar. Janë faqarë. Një pjesë ishte mbi façarë, sepse në fakt para ne kemi një gazetar ekonomie dhe kuptoj shumë mirë. Prandaj do të na duhet edhe një pyetje tjetër nëse të mund. Megjithatë, kjo ishte stage ishte për çështje të kemi të katërt. Jo, më atë shumë për kuptuar pak që do ju zëjmë në stale në zoti Fidel Sinjeri Sport për edhe kolektivë sërshë. Vazhdojnë që ndronë në gjithë në gore të punë, sepse pakën president të ligës mendojnë që kërkesat janë të realizushme, nërse ju thonë krejtë të punë. Si mendojnë? Si mendojnë nga së qërimi që më përra? Derin tani për sportin, duhet të saksoj pak zotin Fidesh, sepse thatë që ishe njësra i kërëministri për për një ligë për sportin, ndërkohë që ishte sportin që shfrydzoj takimin për dhomën, që ta marrin të çështjen me ligjit sportit. Dhe shpesh sporti e ka abuzuar politikën në Shqipëri se nuk ka qenë pranishëm në momentin kur është bërë ky ligj për sportin. Aktorët ata të vërtetë nuk kanë marrë parasysh kërkesat e tyre dhe propozimet e tyre dhe mbi të gjitha nevojat e tyre. Më duket ky ndër që është shumë i vështirë tani pas kësaj daljes tuaj këtu për të kaluar. Nuk e di si e shih. Para se të marrë fjalën, ne jemi mbetur për katër kërkesa fiskale. Sigurisht në mund të zgjerojmë, e jam e gatshme. Po kërkesat fiskale... Që presidentët pretendojnë se janë të realizushme. Ne, unë përdoj dhe e komunikoj, unë të komunikoj sërish. Dhe ju pyta dhe ju drejt për drejt. Dhe e hedhin në diskutim, po nuk është kjo formali. Ne adresuam sot në këtë qasje publike, jo thjesht katër kërkesat, por dhe logikën se si e shikon qeveria, se cilën kërkesë, çfarë ka bërë qeveria për cilën kërkesë. Nëse se cili qëndron në pozitën e vetë, nuk është çështje e diskutimit sot, sepse sot është është përsëri për figurën dhe për të diskutuar. Po aspekti fiskal nuk diskutohet në mjetë kamerave dhe nuk diskutohet në mjetë medias. Sigurisht është detyrim moral për të sqaruar çdo kërkesë fiskale e cila vjen edhe me ndryshimet e bëra. Ndërsa aspektet pastaj që lidhen me çështje tjera, unë sigurisht nuk do të pengoj asnjë gazetar që merrte përgjigje për këtë, por do të kërkoj zotit drejt ishte i shkurtër kongres, sepse edhe gjithë të mund të shkojmë drejt shkurtimisht. Ju thoni që kur është bërë ligji i sportit nuk janë bërë gjëra të themu. Po kush e thon? Shumë pretendojnë njerëzit e sportit. Kush e ka futbollin në nëntor të 2019-s? Zoti Libohova ka thonë se mund të ketë një bojkot të futbolit, sepse kërkesat e futbolit nuk po merren parasysh nga kryeza, nga ministria, nga grupi punës, nga një grupi për ligjin e sportit. Po pra, po ka një logjikë që ju gazetarët për seri edhe këtu nuk e kuptoni që e keni kapitur. Jo, nuk, nuk ka të bëj, edhe Edvini, dhe kush e ka thënë, nuk ka të bëj ligjet financiare me ligjin e sportit. Janë dy gjëra krejt të ndryshme. Pra, ligji i sportit është kjo kushtetut që jam ulur me Armand Dukën, i kam thënë, do bëjmë ndryshime, më thuj çfarë kërkon futbolli. Ka thënë 1 2 3 4 5, biles doni edhe 10% që nuk e tha ministra, që është në ligjin e sportit që në një ndeshje futbolli që bën ekipi kombëtar ose qoftë dhe ekipi i Tiranës apo një çdo ekip tjetër, shteti merr 10%. Ne ja hoqëm e kemi bërë 100% ta marrë futbollin. Por kjo e që themu është për ligjin e sportit. Ligjet financiare janë këto që i kemi bërë dhe po vazhdojmë edhe me presion e këtyre para se të bëni presion i kemi në parlament dhe janë në komision po presin. Pra, qeveria nuk e ka lënë reformën thjesht me ligjin e sportit, po janë dhe një paket financiare. Dhe mos harrojmë që jemi në një vit shumë të vështirë ekonomik për vendin, për qeverinë, për ne të gjithë, ndërtimi, rindërtimi, pandemia, bizneset, papunësia dhe diçka dhe duhet ta falenderojmë qeverinë që ta them të anën që që sot që do rritë e bugjeti sa se shërritu në 30 vjetë demokraci, bugjeti sportit vitin që vjetë. Falë ministres, falë edhe krye ministrit që janë të predispozuar që do rritë e bugjeti e sportit kryesisht dhe të shumë sportësër. Dhe do të apim futbolin një sport që do të jetë me fitim, por do bëhet me president të mençur, jo me president që presin neshin dhe Champions Ligës, a dola fitova në i lekë kumba, jo, biznesi i futbolit është si Berlusconi që e mori Milan në kategori 2
dhe për 10 vjetë në zorin Champions League. Ky është biznesi që të marrësh Milanenon, të bësh fushat, bësh terrenet, bësh akademi, të bësh zyrë juridike, zyrë marketingu, të qesën bluza, stema, flamur, të vësh një autobus për tifozët, dhe ta manaxhosh futbollin mos preset nga bashkia të t'japi rrog bashkia sportistëve tanë. Kjo është ajo që ne themi, që duhet ta bëjmë sportin, por ne të ndajmë ligjet financiar me ligjin e sportit. Ligji i sportit ka marrë 9 vota, ka marrë mbështetjen e Partisë Demokratike jashtë dhe mbështetjen e opozitës parlamentare në parlament, sepse loja e këtij njeriu sportit tu është që mos kontestohet, të hapet loja. Nuk ka gjë ta tha ministra që s'është e nënvizueshme. Ju diskutoni me syrsh, është era parë që unë jam me ju, është era parë që unë jam me ju dhe jam shumë e lëruar në fakt, sepse gjithmonë jam e gazetarë ekonomia. Sigurisht ju kam parë në debate, në skena dhe diskutime të dedikuara për sportin. Por, unë doja që dhe fokusin në bisedës, ta kemi dhe këto katër kërkesa, dhe çështje fiskale, pra nga ju lutem, asnjë kërkesë më shtesë për pyetje që nuk kanë bënë me çështjet fiskale të cilat ne kemi. A mund ta përmbledhim? Kështu që, dhe një pyetje fundit, por vetëm me të çështje. Që është çështje tjetër, ne do të bëjmë ta ndërpresim dhe mos e përgjigjemi. Atëherë, ne do të bëjmë një plan me ju të dy, me zonjën ministër që na ka dhënë ditë, një gjë që ishte e papranueshme dhe skandaloze që një trup edhe i kategorizuar të fund të financojë nga bashkia me 1 miliard lekë ose besoj se shumica të paktën të neve që jemi këtej poshtë të mendoj skandalozë që mos financohet, duhet financohet do tjetët edhe më shumë që fëse është e mundur për çfarëdo lloj klubi edhe 1 miliard e gjithë lekë, që fëse edhe i kategorisë parë. E dyta, sa i përket ligjit të sponsorizimit, këta presidente që neve i quaj presidente sportës, po në fakt, ata nuk janë presidente që nuk janë pronar të klubëve, si kurse e thate, dhe ju të neve i quajnë president, po faktikisht ata janë sponsor, dhe çfarë ke që ka që sponsorizimi të tyre të njihet në masën 20% apo 30% si shkinje në Kosovë, të njihet nga shteti, sponsorizim që të tjavim për klubet e futbolit, dhe në tani ata kanë dhenë edhe më shumë se a i 6% që, dhe kjo një ohin nuk është në përsi është tyre mraqë, ata i kanë bërë të bërë dashamirësi për futbolin dhe për sportin përgjithësi. Flasim në kryesisht për futbolin, po vuan shumë edhe sportet e tjera. Duke u fokusuar vetëm te çështja fiskale. Dhe duke filluar nga pushteti mendor që vetat, unë të gjykoj asnjë shumë që mund të shkoj në nxitje të shtit të sportit dhe jo për futboll. Ajo që themi është mënyra qeverisëse e organizatave të cilat ndjekin sportin, nuk mund të jenë të lidhura me para që derin nga buxheti dhe nga puna. Pronësia mbi klubet është për asetet të cilat i kanë në pronësi pushteti vendor dhe vendos si përqindje në ordakrim apo në menaxhimin pastaj efektiv të gjithë financave të cilat mund vinë nga të gjithë sponsorëve. Si ata me pak lekë, ashtu dhe me më shumë lekë. Si ata që janë sot përfshirë dhe ata që s'janë përfshirë në rrugë të lekë në lekë. Dhe për të shkuar të pika e të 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 me njoke në tre fish të të gjithë shkenziva me në masën 5% të sponsorizimit. Do të që ne kemi kontribuar me 25% një 100 lekë, si që tash ka të parë, me humbje nga bugjeti për të quajtë në ndryshe këtë investim. Dhe kjo është nxitja me për. Tax credit, apo kompensimi i taxës, është skeme që ndryshme cila nuk nxit vetëm investimin 55% nga një sponsor dhe 25% nga shteti. Kondikon dhe formalizim rekord. Dhe unë jo pa qëllim përmenda dy herë nevojën për të shkëputur, jo vetëm nga biznesi që përfaqëson se cili, por një njësisht dhe për nevojnë që dhe ftese që i kujtjive, kërkesët e tyre të kjenë përmenda një skeme efektive, rriti formalizimi dhe jo vetëm të marrësh në bugjetin shtetit. Sigur që të marrë, o me skeme dhe drejtë formalizimi. Dhe? E përmendë të vjerë, a është një akuzë drejtë për drejtë që këto kërkesa kanë bënë për të përfituar nga biznesin e tyre, sepse ta të vjerë të disi letimi në trotë konkrete që ne jemi njerë sportit. Një kjo dhe e dyta, për të përfituar. A jemi të gatshëm për të bërë një hap për para për vetë shpjegimin dhe për t'i takuar kërkesa ose për t'i takuar kërkesave të klubeve? Unë mendoj që takimi sot në më shpikërisht për këtë.
që neve të shpjegojmë nga njëra pse keq kuptohemi për faktin që Ministria e Financave në këtë kohë nuk ka pranuar një skem versus një skem tjetër, dhe të themi që ne ditën e nesërme kemi përdorur tatimin dhe përgjetur ato handikapet të kësaj skeme që mendojmë që mund të jenë përsëri një pjesë diskutimi, ndonëse të njëjtë skem që kemi sjell dhe kemi aprovuar në parlament. Por gjithsesi, themi që mënyra e reagimit apo kërkesat e cilat shkojnë vetëm për të mos vendosur një fre formalizimit ekonomisë, siç është kërkesa nga 12 vjet, apo falje kamatonesave pas një diskutim në këmbim, më bën të besoj, nuk e them, që është jo vetëm një qasje drejt një zgjidhje jo afatmesme, por njëkohësisht është dhe mungesa e ardhjes në diskutim teknik. Kjo mund të thotë që është i fundit, unë një diskutim teknik funksionin e spanëve, një shantazh. Faleminderit.